Mishë në kafës së pari, mirë rikthyer në studio. Siç anoncova në fillim të emisionit, do flasim për një temë, përkërisht për një konkurs i cili është zhvilluar vetëm pak ditë më parë. Konkursi fotografisë Reflektojmë Natyrën. Për të folur këtë temë, unë kam në studio ideatorin ose realizuesin e këtij konkursi, në qoftë se mund ta quajmë kështu, Mirsad Bashën. Mirëmëngjes dhe mirë se erdha. Ndërkohë kemi në studio dhe fituesin e çmimeve të dytë, Rezart Halil. Mirëmëngjes dhe mirë se erdha. Fillimisht do të fillojmë me Mirsadin. Mirsad, ideja e këtij konkursi, si lindi edhe si shkoi pastaj në te? Gjithmonë i komendë jashtë maratonisme për mjedisin, për natyren. Edhe me nëmën e doa një me organizu një konkurs t'il, një konkurs që reflektan natyren. Reflektan natyren ashtu si ne e shofim, ashtu si ne në njëhen ante. Edhe me që këj konkurs ishte diqa më mërë se konkurs tjera, pra ishte mutën që me në foto me marrë pesa dhe me vullë dhe vedin edhe pa. Pa lidhën kjo ide që me tregu se sa shumë ne edhona natyren, sa shumë ne arktona kër bëjmë ultime, si qërë njësi jetë në erë natyra dhe me nuk me bëjmë këtë konkursit. Ishte një pjesë marrë shumë e male, o përshinë shumë persona prej tanë Shqipënje dhe me thanë. Pikër ishtë kanë qërë në zgabov shaka 484 foto, apo jo? Gjësaj 161 konkurent. Pësoj që edhe përzëshedhja, pastaj ku urodhën edhe shmimet, ka qënë relativisht e vështirë. Oke, në ka qënë shumë e vështirë, se në faza parë ishte me pëlqime ma në Facebook-ët, në 20 fotet me pëlqime dole në finale. Masaj ishte një jori prej 15 personave, për kisë në fushëve të nëshmë, edhe ishte shumë e vështirë faktikisht, edhe pëse pikë kanë kënë në një specifik dhe qanë, për prapë e vështirë ishte sepse ishte shumë ofër një imitetet. Fituesi i shmimit të parë ishte Hektori, për të cilin ndoshta parësisht ndësore nuk mund ta kishim sot në studio. Një foto në fakt mjaft e veçantë. Mos gaboj, është peizazh nga Shiroka apo jo? Po, është gjithmonë liçeni i Shkodrës, sa është ajo që neve në Shkodranë sidomos nuk ka frymëzu, apo ka një burim edhe jetese për Shkodranë, apo kanë zanafilla veç qytetit për Labat dhe Tlash, pra liçeni i Shkodrës gjithmonë frymëzon edhe Hektori ka pasuruar njësinë e vet, jo vetëm Hektori, pra do të thonë që në këtë konkurs shumë foto kanë kanë për liçenin, por që të regan që liçeni jo natyra, liçeni është diçka shumë e bukur. Ndërkohë tek fotoja tjetër kemi edhe fotografinë e Rezartit, ndërkohë Rezart mund ta thotë diçka në lidhje me këtë fotografi? Po kjo është një foto e bërë në 8 orë 2016 në Valbon. Domethënë shkova për një panajer saksisht, por rrugës në kthim vendosa me ndal dhe me bërë këtë foto që më prezentu në konkurs. Rezart, ti fotografon shpeshherë në natyrë, apo është ndonjë në pasionet e tua, përse besoj që edhe të gjithë e din tashmë ti merresh edhe me realizimin fotografi të tua, po kryesisht natyrën, apo ka qenë ndoshta, nëse mund ta quajmë kështu, edhe një shkërpje çasti? Jo, fotoja që kam marrë pjesë ka kanë shkërpje çasti, se nuk është në fushën ta me fotoja natyrës, ma te e përmerëm me fotët tjera, gjanër i dasmëve. Do më thëmë, kjo është edhe me bukra besoj Mirsad, sepse shumë foto ndoshta dhe konkurent tjerë kanë qenë shkërpjet e çastit dhe në fund jam vërsuar me shpinë. Ka kanë edhe vetë konkursi që aleju dhe fotot që edhe personale, por edhe foto me telefonit, por ka kanë mësh për konkurset e tjera. Kur ka kanë mutën që jam e marrë vetëm profesionista, por edhe amator të fotografisë. Pasi sa është Rezarti është fotograf profesionist, merret me evente, por ka shkruar një foto natyrë, pra ka treguar njësinë e vet. Prandaj konkursi me natyrën ka kanë lidhën edhe me njërin. Pra ne është ka keni qujtën reflektojmë natyre, pra shu si ne e shofë. Mirsad, në konkurs, me sa Mosgaboj, unë kishtë edhe shmime tjera, vlerësime shmime, përveç shmimit të parë dhe të dytë që fotografit i kemi në studio, ka pasur edhe mjaft shmime tjera. Po, ka kënë tre vend të para, ka kënë shmime fotografia poetike, shmime reflektimi ujit, çmimi i komendjes. Ndërkohë regjia mund të ndihmoj pak edhe me fotot në mënyrë që të ilustrojmë edhe pjesën e pikërisht takimit dhe konkursit që është zhvilluar atë ditë. Pra çmimi i komendjes, gjithmonë e komendje fotografia më prekun, më eko që e fitoi një vajzë me dy biçileta me dy dashurum në horizont në një perëndim të bukur. Çmimi perëndimi më i bukur sepse ky konkurs në 20 fotot finaliste ka pas 9 perëndime edhe në numër shtu dhe një çmim tjetër. Pro kanë kënë gjithsej në nëshmime, të nëshmime kanë dhe qmimi aventur. Të nëshmime kanë po disi cili ka pas një shpërblim, përveç shumës monetare, pra adultimet në natyrë. Gjitha këto konkursi ka pas taj qmimi janë lërsuar edhe me shpërblim. Pa tjetër, vendet e parë kanë pas shpërblim monetar, kurse vendet tjera kanë pas ultime si në Valbon, në Theth, në Lëpush, Këlmendit, apo ultime në pej, pra gjithse cilin me shpërblimi diqa me që ka marrë pjesë në këtë konkurs që a prezentu shumë bukur, pra dhe është mërita dhe tyne që
konkursi ka pas ka shumë sukses. Mirsad, nëse në qofë se nuk gabojnë të postetojnë rjetet sociale në që të përzgjidhje edhe foto që po jepin edhe në këto momente, pashë që pikërisht një pjesë e këtyre të arva mos gaboj janë bledhur nga ky konkurs dhe kanë shkuar për fëmijët në nevoj. Pa tjetër, është në fund në konkursit, me nume që me fotograf me rezartin edhe tjerë që me ba një ankan të vogël, që në fotot e shqitën dhe me umlelë me ba disa më pak o më ushqimi me lanë familje në vojtë. Më thani, ishte diqa shumë e mirë që edhe në fond me prej gjithë kanë djerë, të një konkurs me lanë ata qmimet e vete ose në përfitu për me lanë aty në që janë nevojtë. Gjithmonë, ne kina mundu me bëkshë nismash, një nisë me jonë në përket pes tjera, me një herë dhe... Një tradit e vazhdush me besoj e kom në ndisë nuk dalet në këto ndimat. Po tjetër, e shumë një që edhe rezart i bani blemin më të madhe, që falenderojmë shumë. Ndërkohë, rezart do ndalen për sëri tek ty. Pjesa e fotografinë besoj që përveç kësaj që ndoshta janë shkrepjet e qasit dhe besoj ka pasur mjaft raste nga fotografë që kanë pasur në studio që shkrepjet e qasit ndoshta vlerësohen më së shumti si nga ana e shikuesve, por edhe nga ana e konkursëve. Këtë e dëshmon edhe çmimi që ke marrë pikërisht te konkursi. Momenti që ti vendose, besoj përpara se të marrësh pjesë në konkurs, ke menduar një herë se cilën foto do të përzgjedhësh. Pse zgjodhe pikërisht këtë? Faktikisht në konkurs kena marrë pjesë me 3 foto. Por e para ishte foto e Valbons, foto e dytë ishte një foto në Bog, dhe treta në Shkodër, tek Mura Buns. Por kja ishte që e kisha ma për zemër, se atë foto tjera i kisha bo me paramendim. Isha shkua pas ta fat me i bata foto, por se kja ishte thjesht foto qastit, në les, kam pa një vend bukur, pa du me fotografu. Edhe kja ishte që e kisha ma për zemër, dhe pavarësisht se ishte foto, ashtë foto e bukur, unë i vaj surprizum kur mora çmim. Në fakt, me të vërtet, në është edhe vlerësimi që ke marrë, por edhe në momentin që e vere si foto ka, dhe më thënë detajt e veçanta të këtë natyres, tek ujit, tek qilin, ndoshta, pastaj edhe tek piktura, më falë, të fotografia e këtore, pikërisht ajo përëndimi i djedhik, një detaj ndoshta mjaft të zgjedhura, më mjaft, jo pa qëllim jam vlerësuar edhe me çmimet e para. Mirsad, ky konkurs në qofse mund ta shkruajmë kështu, është hera parë që shfillohet në Shkodër apo ka pasur edhe vitet e tjera? Ja, në fotografitë natyrës është hera parë që organizohet. Më e mend para 4 vite në duke tash organizu fotografi natyrës janë të thënë, se konkursi janë organizu. Konkursi... Para 4 vite është organizu për federatës kanotajit në Berat, që është e ka pike në Berat. Pra ishte hera parë mas shumë viteve që organizohet një konkurs i tillë për natyrën, pra një tematikë veç për natyrën. Dhe ishte diçka shumë e bukur që kanë marrë, përveç që kanë marrë pjesë prej tonë Shqipnie, veri edhe jo, por edhe Maqedoni, Kosovë, Malzi. Dhe ishte bukur që shumica aty në foto, po kanë pa jep edhe një 75% kanë kanë foto të veriut. Pra edhe pse s'kan kanë Shkodër, kanë kanë tonë foto të veriut së gjatë, që tregon që Shkodra është një vend shumë i bukur veriu, në një vend shumë i bukur që të jep mundësinë si me balltime të tilla të bukura, por edhe me më mirë natyrë. Ja është e foto e Rezardit për shembull, që është lumi Valbons në lumet më të bukur që ka Shqipnia. Por që ka edhe një rrezik në afër për disa gjëra që shpreson që nuk ka më rreziku, sepse edhe vetë konkursi ka kanë tillë që do reflektojnë natyrën, ashtu se ne kena bën natyrës. Pikërisht ndoshta përveç konkursit edhe një mënyrë ndoshta për ta pasqyruar pikërisht pjesën e natyrës, mësoj se ky konkurs ka pasur edhe qëllimin e ndërgjegjësimit ndaj tyre persona, pikërisht ndaj kujdeset që duhet tregojmë ndaj natyrës. Sepse mund të themi në pjesën më të madhe kryesisht për veriun kemi mjaft vende të mrekullueshme dhe jo pa qëllim dhe numri i lartë i turistëve tregon jo vetëm në sezonin e verës, por edhe në dimër. Besoj që duhet një mesazh i fortë ndërsimi pikërisht që vendai vendeve që janë pasqyruar në këto momente, por edhe në pjesën e zonave turistike që ndodhen në vendin tonë dhe kryesisht në veri. Mirsa, duhet të ndalem ndoshta edhe pak tek pjesa e pjesëmarrjes për të rikthyer edhe një herë. Të thema për para që kanë marrë pjesë edhe persona tjerë jo nga veriu, janë njoftuar me anë të rjetit Facebook, në kontaktin nga ju, sepse tashmë po kthehet ndoshta edhe një mod. Po, është thirrja e bërë prej faqes së komendje, ose ka kanë një pjesëmarrje shumë e madhe, pat një pikë shumë të madhe. Saqë mund t'jap edhe një shembull, nëse si u përhap edhe një gazetare prej Tiranës na njoftoi që na erdhi shumë mirë për konkursin, sepse konkursi ishte vullë në janë të faqet e të webe që japin punë të rive. Nuk pa bërë reklam pa një faqet diqa kërko punë. Dhe nuk di se kush e kishe vullë linkun e konkursit të kja faqet. Me që ka pasë e shpërblime monetare. Po është për hapë gjithë ka, e vetëm rata që dojnë natyrën për edhe për persona që kërkoshin punë.
Po që ka hap, ka kanë një, ka hap mos e vesh në për tanë Shqipnin. Ndoshta për të nxitur pak sa, sepse shohim që në rrjetet sociale, sidomos persona që qoftë edhe me një aparat fotografik, bëjnë ndoshta edhe foto të veçanta. Më ndalëm pak të rezati, sepse tha pak më parë që merret edhe me pjesën e fotografive, në qoftë në raste familjare, apo edhe organizimin e festave. Sa e vështirë është të realizosh fotografinë dur, ose të marrësh një vlerësim dur pikërisht nga ata persona që fotografon? Faktikisht më marr vlerësimin e dur prej personave që fotografon. Ashtë edhe letë, ashtë edhe eshtirë. E letë në kuptimin që ata të kanë përzgjell ty, me u fotografu, po marëm shamu dasë me nditën e ty në modë veçantë. Edhe normal e ke i fjetë letë, por ke një përgjithsit malë e misupe, se ashtë tjeshtë dita ma lumë të në ty në. Dutë me pasëru komplet jetën e ty në me pasëru në foto. Ndoshta në ty duket fotografia realizuar në perfeksion, por në momentin që e paraqet ndoshta nuk merret edhe vlerësimin e dur. Ka pasur kështu raste, mësoj që po. Normalisht. Ndërkohë nuk e di çfarë viti ke filluar të merresh me fotografi. Kam filluar në 2011. Edhe në ditën e vazhdim, do të thonë, je dedikuar gjithmonë fotografisë apo ka ndonjë diçka tjetër që merresh? Jo, jam dedikuar komplet fotografisë. Diplomuar në informatik, por jam i fokusuar komplet në fushën e fotografisë. E theksoa pak më parë e Rezar që kote funde, si dhe mos të vit, po shojmë në tendensin të rritve të rinjve që hapin faqen e Facebook, të pjesën e shkurt të fotografit, me qërë syrishe ti, mendonë sepse thjesht është një tendens që po shojtë që fotografia po vlerësot më shumë, apo thjesht ndoshta edhe një mënyrë monetare më në qosë më da qëmë kështu? Ashtë janë të dy, apo ka shumë, por më te për është ba tendens, fotografia se sa mënyrë monetare. Monetare janë shumë pak, dhe më thanë që arrin me nxjerr të ardhmën për fotografisë, sepse sa më shumë që shtohen fotograf, aq më vështirë është tregu. Pikërisht të duhet të ndalem pak, nuk e di, mirë sa ditë tek momenti që ndoshta së bashku me Jurin ka shfletuar edhe fotot që në fund është bërë edhe për zgjedhja. Mirë sa tek vlerësimin besoj të gjitha fotot ndoshta kanë pasur atë veçantën e vet, po ka pasur ndoshta edhe foto që janë shkëpur thjesht ta themi kështu trollë sa për të marrë pjesë konkurs. Në pa tjetër, sa është ka kënë 20 foto finaliste, kur foto nuk ka kënë vesh për aparatën e profesional, për ka kënë prej telefonave, sepse kë konkurse ka leju pjesë marrë në në telefon. Nga në kënë 11 persone në një rinë shmimeve, ka në kënë edhe 4 persone vetëm të jurijave fotografisë politike që ka kënë 4 përvet. Për shdo antare jurijës ka kënë ndamë të një fush, pra kina pasë fotograf profesionist, si Shkullëzën Regja, Monte Përmani, në Mshat, dhe tjerë, e ka pasë analistë skulpturës, analistë fotografisë, ka pasë ingjenier të kartografisë, po ka pasë fushë e ndryshme. Në që ka pasë fushë e ndryshme, që edhe fotograf ka pasë shumë në nume që me lanë, me kënë pak një specifik më nështë të votimin, në nga 20 pikëve në i parë, në mëjtë të dyti, po ka kënë me pikë si në me festivalet ndryshme, muzikës. Pra që pikët më marë në New York meritume, ja thesh me tre vota dhe tjertë mos më votu, për gjithë se cili ka marë pikët e veta. Nërko është dhe një qëpim mos gaboj dhe e komandje, nërko... Po, qëpim e komandje gjithë mua në gjithdo konkurs, gjithdo aktivitet që bëmë e ka një qëpim e komandje, përsi që është ashtë dhe festivali pozis. Për e komandje është e qëpime që ashtë marë një ndjeshë në kuptimin e ekos. Je veç me la një qëpim, për më ndjeshë në kuptimin e dhe të natyrës, të pozis. Ti që morë një vajzë, se thoshme, po, leta është mjeti ma ekologjik që kena që përdorë, ishte një përëndim në djeli, po përëndim ishte në dy veta që lillin një dashori, pra ishte një shpim që e menu me me avanë. Në fakt, kjo përgjedhja e fotografinë nga ana juris, por edhe ti që ke gjënë pjesë të sigurin, në fakt është edhe vështirë, sepse besoj që shpesh herë në këto konkurse që bënë kryesisht edhe në media, ka dhe pak knaqësi besoj. Ka pak knaqësi, mund të thamë që konkurset e fundit, kam kenë vetë pjesëtare një juris, disa jurive, gjithmonë ka pas kontestime, po të këtë konkurs nuk ka pas se... Kanë kënë të manë të meritume përveç pëlqime në Facebook, për edhe të finalja për e juris i të kanë kënë fotët manë pëlqime. Po një pjesë të jërë ndoshtë edhe manë të rritësu pikërisht publiku, të avlerësojnë ndoshtë asë e foto... Ajo ka kënë fotët finalisi nuk kanë kënë me publik, kanë kënë vetëm për juris profesionisit dhe më thanë. Po kanë vetëm një qmim që ka marë një djallë për tjeran Erald Halili, qmimi publikot,
vetëm prej pëlqimeve në Facebook, kurse tjerë 20 foto finaliste kanë kanë pëlqim, votuar vetëm për juristë. Prandaj ka kanë konkursi pak më ndër se konkurset e tjera. Okej, kanë marrë për. Sa përmendë pak më parë që një konkurs i këtij lloji zhvillohet për herë të parë në qytetin e Shkodrës. Shumë atyre që na shikojnë në këtë moment, ndoshta ju shkon në mendje pyetja, a do të vazhdojë përsëri ky konkurs? Patjetër, ne zakonisht tani sa do të marrim një herë në vit, por kena më me bë më shpesh se sa një herë në vit. Po që ndihen vetëm organizu diqa tjilë dhe pse duhet një shumë konsiderushme për më organizu diqa tjilë. Në është ajo pjesa financiare? Edhe printime i fotova pa eventi edhe ka atë shmimet e veta. Por të organizuaj ma shumë se sa një hendë vetë. Po që ndihen vetë është diqa shumë e bukur me organizu sepse pasirohet natyre, pasirohet vendin unë i bukur, për më vote edhe një njëri për shumë vendin trejt që ka fitu e ka ba me telefon edhe ishë një foto fantastike që është ba me të Lumi Shalës në Lichen Komani. Por promovon edhe talente të reja, por këta nismat e këtë qëllim kanë, natyren, talentin, promovimin e shumë gjëra. Ndoshta edhe njohja më e ndryrë më të madhe pikërisht si e puna e tjerë e artit, por edhe shumë fotografë të tjerë që ndoshta janë më të vërtet për t'u vlerësuar, sa pjesa ndoshta atyre fotografëve që thjesht, shpeshherë nuk janë foto në qoftë se mund t'i quajmë foto perfekte. Tjetër, ta konkurse gjithmonë këtë zjarr, domethënë talentet, ata që meritojnë, kur marrin çmime gjithmonë është një vlerësim më i madh për atë. Profesor, nuk e di ndonjë projekt që ke marrë pjesë ose ndonjë konkurs tjetër ose ndonjë projekt tëndi personal që ke menduar të realizosh? Konkurse, më thënë drejten, kam diskutuar dhe me Mirsadin se konkurse nuk kam pas qef me marrë pjesë. Por nisma e komendjes, më thënë drejten, më interesoj, më pëlqej si ide, edhe okej, vendosa me marrë pjesë, faktikisht, e pava thjesht për i postimi që ishte bërë për i fotos fituse, fotos tektorit, edhe të pas mik, koleg, shok, vëndon sa okej, për i fjallëve dhe ti, atë foto mërë pjesë dhe ti, vëndon sa me marë pjesë. Kurse nërë projekte, është një projekt që kam marë vetë, me fotografu kryqëtetet e Europës. Ka filluar si projekt? Ka një vit e gjysë që ka fillu. Kërësisht cilat vënde ke shkuar deri tani, si po të esën projekte? Deri tash kanë metë vetëm 3 pashku. Dhe më thanë, më ka metë Berlini, Beogradi, edhe tuj. Tu se ke nevoj për nëjmë vjëdhë më e vetë. Nërkot, mi sa ti do shtë të jetë dhe ndoj një ide se që duhet fotografosh. Po, i të ti ka vetë, po ke me më qanën, po me shku online. Ndo shtë të besoj, kur do të, si pas në dimë tënë, sepse nuk është diçka konkrete, kur mund të finalizohet si projekt? Deri në fund të vitit, besoj që është i finalizu, sepse edhe udhëtimi ka një kosto edhe. Pikërisht, pra, ndaj e mirë sa të reagojmë një herë, ndoshta fa që do të bëmë pjesë e udhëtimit edhe unë. Pa. Ndërko, besoj të gjitha këto vende që ke vizituar, ndoshta për të mos të zbuluar të gjitha, sepse pas taj du t'ja lëmë edhe pjesës kur të finalizohet projekti. Qëfar ka qënë ajo pjesë ose ajo vend që ndoshta ty të ka kryo një impact më të rëndësishëm, ose më të veçanë se tjerë? Më të veçanë se tjerë. Të më thonë, pavarësi si kam shëtit kërë qytetet, që më kalon një impact është qyteti Kölnit, pavarësi se nuk është kërë qyteti Gjermanisë, aja është që më ka pëlqyë ma shumë. Edhe sajrë që shkoj, do më thonë, gjerit është kam bëha 5 udhëtime në Köln, aty më duke si kur shkoj hala për herë të parë. Është një vend që një mirë, vetëm vjen ideja, ka paparatin dhe fotografa. Në me thonë, për këta fotografët, duhet të shkojnë pak tjetër që të realizojnë të shkojnë një set fotografik ati. Ose ndoshta një sugjerim, sepse im sezon i verës dhe ndoshta një pjesë e tyre dasmave, besoj se zgjellin çiftet vendet e huaja jashtë Shqipërisë pikërisht për të realizuar këto, apo ndoshta kërmon dhe pak më parë dhe koston financiar? Pak, sepse ka kosto, ka një kosto jo të vogël. Por nuk mund të mojnë fatin që Shqipëria dhe Verju, si shduket, ka vendet mjaft bukura për të fotografuar. Jo, për me fotografu dasmen nuk kena nevoj me dalë jashtë Shqipënia, kena vendet platë, kena vendet sa të dush. Ndërkohë, Mirsad, kemi parë edhe nga publikimet e radhës, po organizon ndoshta disa aktivitete të tjera e komendja. Mund të ndalim më pak kryesisht te këto? Para dy ditëve, se ne kena një blok që i marrëm me çdo ide, çdo nisje që do të bëhet shumë te bloku, kanë kanë 19 aktivitete të reja, nisme të reja. Kur dje i numëroj herë, dolën 29, pra janë shtu. Po kanë gjithsej 29 aktivitete nisme të reja këtë vit, që prekin shumë fusha, ja vetëm natyre, në ultimit dhe biciklete, por prekin edhe fëmijët e porsalinë në spitalin e Shkodrës,
edhe forat të bugë, edhe mund të edhe të përmen edhe kafsht, pra një vend në Shkodër dhe në nërgu një frigorifer, një lokal të kilometri zero, në që është në qendër afër Shkosit dhe Danori, një frigorifer në Kashu, familjarët për shpirë me pru të ushqimet e metëna, me vute frigoriferi dhe ne më aktivisat tonë edhe të shelterit, mi marrë me shu qeve që janë të qendër në qeve. Pra një nisëm që me ushqimin me përdor prapë, ashtu edhe në furët dhe bukë, si gjdo furë bukët Shkodër, pakën ata që ne kena i në lillë, ne kam e kene mutën që familjet nevoj me shku me marrë bukën e fardas, pra kam e bu një kuti e vogël, persona që kam e shku me blej, kam e lonë kusuret, me ata lek të mlallën o kam e marrë me fura bukë, se do kam e blej milin për me edhe ru. Pra në disa nisë me pa në spitalin e Shkodër, gjdo fëmi i lillë, nuk kam e kene hapë, nuk kam e kene mutë, për ata. Janë shumë nisma tjera që ne dënë e marrë këtë vetë dhe shpresojmë që kanë u bashkësone. Në nisma është do të fundi si dëmë që atë viti 2016 një ndërgjësim qytetarëve të Shkodrës, dhe të shpesh hërthua që jo nuk ka, po me të vërtejnë do shta duhet edhe një reagim ose një organizim me i detajuar në mjërë që të arrinë pasaj në në dishka më pozitive. Duhën gjithmonë iniciativa se Shkodrani duhen gjithmonë të pasin iniciativë për më përfshi. Askurkan nuk mund të shpenzojnë 2000 lekë të vjetra për më blej disa ushqime, sepse të më lau tonë bashkë mund bëjnë shumë. Pikrisht, pra ndoshtë ta munduan edhe sensibilizimi nga ana, jo vetëm e shoqatës tuaj se grupi që keni pas, por edhe shoqatave tjera shohim që edhe shpeshherë ndoshtë ato edicionet e lajmeve vazhdimisht janë të mbushura me mesazhe sensibilizimi. Pa, juve ju lumë të jeshtë të bëni gjithmonë, gjeni këta familjet nevoja dhe ne gjithmonë i nën kërkim, kena komuniku dhe shpesh bashkë. Më mëndë në rastin e fundin e familje Sula në... Pikrisht në është a ishte dhe rasti me goditet që ka trajtuar antena televizion. Që aja familja në një mund të manë shumë, një vetëm për nesh për gjithë kujtë për më rritë tuj. Pra du sa ma shumë me prej këta familje, pra ne me të manë i bëjmë njësa, pra ne kërkujmë me të manë familje që kanë nevoj. Që pa bëjmë e tash një thjerët hapën që ne kena mundësime në mund pakën tre familje për momentin me ushimet, me lekte në realëna për janë kandit. Pikrisht, do më thonë janë tre familje... Kena mundësi që me në mu tre familje. Mirësat, këshu një thirë, po të bëjë këdhëm këshu lej, sepse në javë në vazhdim të të trajtojt historia e një familje jërë zakonisht nevoj pikrisht në antena televizion, por për më tepër do të kemi edhe kontakte së së bashkë, ndoshta është përveç familjes që kemi trajtuar, se shpërmën dhe pakti më parë, është dhe një rast një familje që me të vërtet do të shikojmë në vazhdim ka nevoj. Janë shumë familje për fatin keqë, ne gjithkohë mundem me kënë sensibër, me ble ushqime, për nuk ka se në mund gjithmonë në ushqime të mërojnë. Pikrisht pa. Janë disa probleme sociale që ne nuk mund t'i zgjidhin, si mund t'jetë shkolla, mund t'jetë puna, ata kanë nevoj për punë më tepër. Ne matë ushqime nuk ka se mund t'i mërojnë. Ka kënë edhe rastin ndoshta i familjes që është trajtuar vetëm ditit më parë në antena televizion, pikrisht rast i zonjës Behije, ku patë një reagim, duhet të falendrojmë edhe njëherë me Flinin Shkodër, për atë rast e cila në moshën 71 vjeçari i thonë të vetëm, por të gjitha këto raste ndoshta krijojnë jo vetëm një mesazh, por fatmirësisht edhe një reagim më të tepër, si nga ana e juaj dhe shoqatës suaj, por edhe persona të cilët shpeshherë duan veten edhe anonim. Krijohet një halkë mallë që ndihmohet një tjetri, kjo është e kurse servizohet edhe kryet misioni, janë diçka shumë pozitive. Pikërisht, pra ndoshta dhe gjithë së bashku realizojnë diçka më pozitive. Ndërkohë do ndalen sërish të rezart, ndoshta për të mos mbajtur edhe më gjatë, sepse keni edhe punë dhe aktiviteti ditës vazhdon. Rezart, një mesazh nga ana jote pikërisht për të gjithë anat e rinj që do të shpërmendë pak më parë edhe pjesën e Kosovës, ndoshta hezitojnë. Çfarë shitë do të jepë ti të gjithë ata që kanë pasionet të vërtetë, jo vetëm nga ana financiare, por si dëshirë të tyre? Herë, për të ata që dojnë me vazhdu fotografinë, do më thanë, fjala jeme është që më zbani investime, sepse nuk e ban aparat i foton. E ban thjesht syni, e ban kompozimi jetë. Më zbani investime të shumë, të një aparat krejt i thjesht, ose si që e tha dhe Mirsadi, që kanë marë pjesë në konkurs foto me celular, e ban foton. Nuk është me dojnë mos me pas një aparat shtajt, një aparat profesional, me ban një foto. Në që ose e kemi dëshirë, e pasion e vazhdon edhe me kostë shumë vogël. Nuk është nevoja të jesh po futem në lojit fotografis, po argjej x lek, nuk është kjo. Të jesh të ke dëshirë vazhdoje, mos shpenzo lek kota. Mirësa ndoshta para se ta mbyllim edhe diçka, përveç pjesës ndoshta të angazhimit, besoj që të rinjt në qytetin e Shkodrës, kryesisht duke qenë se jemi këtu, kanë nevojë për konkurse të tilla, qoftë fotografisë në natyrë, por edhe shumë aktivitete se zhvillohen sepse mendoj që duhet të jenë më të angazhuar. Patjetër, ne në shumë nisma kena bërë dhe thirrjen që na u bashku, domethënë, përveç konkurseve të fotografisë organizuam, bëmë edhe konkursin e poezisë,
mund të përmenda një nisëm tjetër që kena dëshirë me bëhë, që është festivali filmi midisor, me ta në shkollët e shkodës, në një festival të kuptimin e konkurimit midis shkollave, pra një film me minutaj shumë shkurt. Mase finalisti ka me shku në Itali për më konkuru prapë me një fasë më të madhe. Pra do të organizohen sa më shumë aktivitetit tjela që me përfshi sa më shumë tri. Besoj, fërsa në falë që po të ndurë, besoj që kjo është edhe më e veçanta të gjithë këtyre konkurse, se përve shpirëse sa angazhimit fëka fitus edhe shpërblejnë në fund. Pra të kja është diqa që mund të motivoni edhe më të epër, por edhe aty një mësan që kur po nënë edhe fitan, kja është ideja që gjdo nisëm ka një prejket gjdo pese aty në fushëve. Ideja është në aktivitete përveqeve në punë, tritë për edhe promovohen. Ja shumë gjallë pozitive që edhe më qarë zartë i këto mund të thamë që edhe që se ka dëshirë ekspozitën e projekti që kishtë me në mund të promovohen, mund të organizohen rezartët. Ndërkohë më pas edhe kur ta realizosh e pasqyrojmë, pse jo takojmë më mirë për njëjtën studio. Edhe në vazhdim do të bëjmë një ekspozitë, një vajzë stres Frida Simoni, është një çose e njihni, është një fotografe, nuk ka fotografe natyrë, por fotografi më shumë tek kinematografia, domethënë, foto të vjetra. Por sot do të bëjmë edhe Idin Temalit, kena dëshirë të bëjmë një ekspozitë fotografie. Pra trit i kjo jepit mesazhin që angazhoni sa më tepër, mos rrini, pa. Vazhdojnë sepse qyteti është një qyteti Shkoda është një vend që gjithmonë ka bëa talente të reja, është djepi çdo pjesë, çdo artit, sportit, edhe pse ne për momentin ne murën e madh që ka kalu, por pse mos e vazhdua atë iniciativat tona, pra me promovu sa më shumë talente. Mirsa ndoshta një sugjerim nga ana ime, aktorët e humorit që kanë pasur vazhdimisht në emision kanë dhënë dosh një sugjerim, sepse të gjithë emision, të gjithë spektakleve, të gjitha këtyre organizimeve që bëni ju, por vetëm pjesa e konkursëve të humorit ose në diçka nuk e di se çfarë mund të realizohet, lëhet pak sa pas dorë. Madje shpeshherë është thënë që shoqatave në çonse mundi t'i japni si sugjerim. Faktikisht të nisëpët e mërëndshme kena avu që do në organizohet natën e Barceletave. Dhe janë thjesht iniciativa kurse me bën një konkurs tamam mirë fillt të humorit, pra aja dan aktrim, dan profesionin e blizën, dan ditë një staf shumë të madh. Ndoshta mirësat më falë që po të them, por pjesa më e madhe besoj që edhe aktorët që kemi talent në Shkodër, besoj që ndoshta edhe një bashkëpunim mes tyre, sepse edhe më ata në të vërtetë shpeshherë kemi pyetur kanë dëshirë të bëhen pjesë e kësaj nisme. Por ndoshta ne kemi prek pjesën e aktorëve të festivalit poezisë, kena është të interpretuese, domethënë. Ja, gjithmonë për aktorë të humorit. Patjetër, ne kena prek vetëm fushën e interpretimit, domethënë, aktorëve të teatrit që nuk janë të humorit. Por të humorit pas tham ka një specifik më të madhe, ndoshta duhet të kenë organizimi i organizatës bashkë me një media, edhe bashkë me një regji shumë të madhe që më bëj diçka të tillë, sepse është shumë e bukur sepse humori shkodran kena pas gjithmonë ata i udhën që janë prap disa dhe nuk janë. Por Shkoda ka talente, ka humorista që duhet jo, në përmëvu. Jo, pa që dhe nga them të, sepse shpesher që... Teatri i Shkodës ka nevoj për aktor të humorit. Sepse ka shumë të rinë, kryesisht në mbaj mënd që Besnik Qynari, kërë kam pasur në emision, tha që kryesisht zona e Vushatit, por dhe Shkodës ka mjaft të rinë, dhe më thënë të rinë që ofshin këto studenta, apo edhe gjimnazist që me të vërtet ta kanë talent humorin, por mungojnë aktivitete, spektakle, për t'i pasqyruar këta të rinë. Mungojnë hapsina noshta në teatr për më afrua, sepse normalisht aktorët janë në krye të një shkolle ndoshta, sepse dikur të aktorët të humorit nuk ka se kanë pas nevojë për shkollë, por në ndërmarrjet e ndryshme janë marrë talentet janë lart në një estrad. Por tash kohë ku apo po nuk duhet diçka më specifike, më profesioniste për mbledh ata, por ne mund të mendojmë në këtë gjë mund të organizojmë diçka shumë të gjatë, se është një projekt i gjatë, nuk është se kryen për një natë, diçka aktrimi, për këta talente që mundemi për mua. Ne do të vazhdojmë të letë që do të organizojmë në vend tjetër, që do të organizojmë aty ku organizojmë ne gjithmonë aktivitete, por kome kanë një natë që do të lëmë në tonë që do të thonë Barceleta, vetëm një është tjetër, shpëllë e la këtër dhvim, por mund tjetë një natë. Por të organizojmë në rrallë të parë duat uroj të kësëse për projektin. Ta dhjo vetëm një projekt të realizotit ti, gjo vetëm një qytetin e Shkodrës, por në bashkë një të njohën sepse projektet e tila besoj që janë të rralla.
Mirsa ndërkohë sukseset në projektin të shoqatës së vet. Ndërkohë përshëndesim edhe një herë rektorin edhe i komplimentojmë edhe për fotografinë. Miqtë të kafës së parë, kështu kemi ardhur në fund edhe të ditës së sotme, duke ju uruar të kaloni një ditë sa më të këndshme, bashkë të shihemi nesër.